jeni një moment shumë të mirë ose mund ta quajmë në kulmin e karrierës tënde. Faleminderit shumë. Më shijon kur e dëgjoj. Okej, okay, perfekt. Sigurisht erdhi dhe ftesa nga Dancing with the Stars, do doja të dija se si e prite dhe si është për ty e gjithë kjo eksperiencë dhe gjithë kjo adrenalina. Kjo adrenalina, po sa zgjidhje. Kështu ka qenë që në fillim un kam kohë që e dija që e kisha diskutuar me Sarën edhe me Lorin, pa u konkretizuar tamam, pa u mbyllur tamam edhe blerja e patentës. Patjetër që e kam pritur me kënaqësi shumë të madhe. Është një emision shumë i bukur, unë kam ndjekur edhe jashtë se si bëhet edhe patjetër që e kam pëlqyer. Është prallë. Është nga maja dhe spektakël i Mirfield, po. Kam qenë shumë e lumtur sigurisht edhe pastaj erdhën gradualisht të gjitha gjërat e tjera. Gjatë verës kemi qenë të angazhuar me përzgjedhjen e kastit e çdo gjë tjetër për të qenë kuruar deri në detaj. Tani që jemi afër fundit, si mund ta përshkruaje, le të themi, të gjithë eksperiencën e Dancing with the Stars? Sigurisht jo vetëm eksperiencën tënde si bore dhe si prezantuese, por edhe atmosferën aty, konkurrentët, jurin. Si tani mund ta quash Dancing with the Stars? Tani mund të fjasë. Është një eksperiencë shumë e bukur për mua, edhe një eksperiencë që edhe më ka mësuar shumë. Unë dua të them një frazë në fakt që e ka thënë Ledioni në një mbledhje që kemi qenë përpara puntatës së parë. Ishim gjithë me emocione shumë. Ishim përpara puntatës së parë që ishim çfarë do ndodhi tani, a do shkojë çdo gjë siç duhet. Dhe fjala që po thoshte Ledioni në mbledhje ishte dëgjoni. Ne kemi bërë emisione shumë të mëdha në to, po ky është emisioni më i vështirë që kemi bërë ndonjëherë. Kaq shumë halka ka për të lidhur me njëra tjetrën që ai zinxhiri tjetër pastaj është shumë i fortë. Kështu që mua profesionalisht më ka vlerësuar shumë për të mësuar se si funksionon një spektakël kaq i madh me përmasa të tilla ku janë departamente të ndryshme që duhet lidhen patjetër me njëra tjetrën për dalë ai spektakël.